Lideri i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka kërkuar një ekip vëzhguesish ndërkombëtar për të parë gjendjen në të cilën ndodhet vendi, gjatë fjalës së mbajtur në Kongresin e Partive Popullore Europiane në Madrid. Kreu i të djathtëve ka bërë një përshkrim të çështjeve që sipas opozitës po minojnë demokracinë dhe po rënojnë jetën e shtetasve shqiptar, duke i detyruar ata të marrin rrugët e azilit. Shqipëria dhe populli shqiptar po përballen me një situatë të pazakonshme. Po përballen me trafikantë të qenieve njerëzore, me persona që merren me pastrim parash. Prona private dhe mjaft të tjera janë duke u marrë nga zyrtarët e lartë në Shqipëri. Vota e lirë është sulmuar në zgjedhjet e qeshorit. Ne kërkojmë që të përjashtohen nga parlamenti personat me rekorde kriminale. Fatkeqësisht, qeveria ka ndaluar zbatimin e marrëveshjeve, të rëna dakord. Korrupsioni ka filluar të minojë demokracinë. Një numër i madh shqiptarësh janë dënuar e futur në burg. Njësoj si në kohën e komunizmit, që kur kjo parti erdhi në pushtet 2 vjet më parë, shumë biznese janë shkatruar. Ata sulmohen nga zyrtarë të korruptuar. Të gjitha këto lidhen me Edi Ramën dhe Ilir Metën. Numri i azil kërkuesve është në rritje. Ne kërkojmë që të sillni një ekip në Shqipëri dhe të shihni çfarë po ndodh në Shqipëri. Theksoi Basha. Partia Demokratike për herë të parë përfaqësohet si një antare me të drejta të plota në Kongresin e Partive Popullore Europiane dhe do të ushtrojë të drejtën e votës. Ky kongres, i cili do të mbahet edhe ditën e njëjtë, do trajtojë një gamë të gjerë sfidash me të cilat po përballet Europa, si emigrimi dhe lufta kundër terrorizmit, e të tjera çështje me rëndësi për agjendën europiane.